Mürüyot için kal, katır çiğin. Katır çiğin için kal. Ede, yoni, kulüme kurka ile çiğin defa, une kon imin paç, paç. Çıktı dikta kukuş bu respekton paç. Une kon kon ebe kon semen böyle kalmıyor ama, ebe çiğin. Dışına çiğin paç. I dytë i tha, edhe mund të ngujta drejtësi. Njetë të asota në këshimur në drejtësie. Ska dhe vërta me të në kamë, edhe ju shi. I tretë i tha, unë e kom emin dashuria, respekti. Por tha, asë kur kush të asota nuk ka dashurin dhe një tjetë. Kdo kush të e shikota interesi. Ska dhe vërta me të në kamë. Çak dume, fëmija që ishte ndezë në qimi një një mremë, kur i bërë tre ishte në qimi, edhe të dojë me qarë, pëse më shimë në kjurë? Më më këndashtu kate për këmë kate, e më mërzitë fëmija. E qimi kate që ishte ndezë, për e bërë fëmijë, se të dojë me qarë, a më sëmë mërzitë, më sëmë mërzitë, a më kjerë mundë, sa të tërë punë, sa të kamë zonë mëzitë, dhe ku shkjeti, ka unë e të një shpresë. Sa të tërë ka unë, ka mësë më përëzitë, bashkë me mu bashkë e i kolën, ka edhe poqë e në vezin, ka edhe të shurin, edhe drejtësin. Allah dhe në shërën, musë në lehë, një e një shumë pa shpresë. Shpresë është mune e marë. Edhe Allah dhe në shërën, në Kur'an thotë, يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ O ju rëbë të mi, që e një nga ku vitin tuj për te për në me kate, asë njëherë mu si prit një shpresat ndaj në shirës të Allahut Gjendeshani. Ashtu edhe Jakubi a.s. Kur Jusufi ishte herë të bunar, vëstat djemëve me shku me hurumtu për Jusufi. Ja benije të hebu për të hasesu, ala Jusuf, orë të birgëni, shkojni edhe hurumtojni, kërkojni për Jusufi. La te i esu mirrahilla, nësi priti shpresat nga i mshirës Allah Gjeleshani, nga i mutisë Allah Gjeleshani. La lejës u në rafillahi ille në komën në kërëmën, vetëm do besimtarët e presën në shpresën dhe i Allah Gjeleshani. Në të tjepë, njerëzia është hesë, është shku në një erësin, për na shpresat në të presë. Inshallah, njerëzit e mi dhe të qëjnë zonin, dhe të qëjnë kryën, edhe dhe t'i marën punën pak ma tjerë me sërësitet, edhe pashat, edhe drejtsia, edhe respekti, edhe dashuria, inshallah, në të rëgjohë prapë. Si mirë, basë këndinje, inshallah, dëfojnë, është një tema të ndryshme. Shpresat në si prejnë, në shala, dhe në se vërë. Shpresat dhe në timbojnë në gjallë, për helja o planin, asë një herë, shpresat të tjërë kurë në shala në shqinë. Dhe të forim tema të ndryshme, që sotë këshemë e fillu me shpresën, e në shala kemi shpresë, më
să vă pun presa, se curmele unde fie. Se curmele să se fie și presa de jos și sau. Mă spune pas și presa, duke curmele să hau. Mai ești presa, tu-n tuit, se hătăciu om să hau. Allah le-a ce-o mă ce-o mă cuprat, e curmele să hau. Hai de să mă rămâne. Ce-o mă ce-o mă ce-o mă bun. Crepa eu și presa ce e tine în zemlă. Edhe na, shpresën matë ma dhe edhina, ma mahu gjemë e shanë. Kemi shpresë, Allah gjemë e shanë, inshallah, ka për majtë dhe e pranumjene, a gjemë e tonë. Kemi shpresë, se Allah gjemë e shanë, ka me bo më shimë bimi. Kemi shpresë, se Allah gjemë e shanë, inshallah, shumë Ramazana, bashkë kemi bimë. Kjo në tete si fillim, inshallah, të tjera, kështu të shumëna, ku të da qëse shpresë. E nësë Allah në në shamu, inshallah,